Në prag të meshës tradicionalit të Krishtlindjes që mahet në mesnatën e së dielës, kryetari i konferencës i peshqenore të Shqipërisë, Zot Angelo Masafra, përcolli mesazhin e përvishëm të urimit për të gjithë besimtarët katolik. Zot Masafra uroi që kjo Krishtlindje të jetohet nga të gjithë, duke zbukuruar zemrat me përvojtërinë e atyre që din të mirëpresin një mik të rëndësishëm. Të përgatisim një botë më njerëzore, të cilën ai e do aq shumë, duke ndihmuar jo vetëm ata që kanë nevojë, por vetë socerin në të cilin jetojmë, duke mos rënë në tundimin për të arratisur, për të larguar nga vendhyjnë, por duke ju hapur bojarisht angazhimit qytetar. Krishtlindjet e këtij viti mbahen në një kohë të trazuar për njerëzimin, pasi lufta vazhdon në Ukrainë dhe Gaza, dhe kuçdo ditë ka viktima të pafajshme, ndërsa në Shqipëri ka ende njerëz që vuajnë nga varfëria dhe kushtet e vështira të jetesës. Vetëm dashuria mund t'ja ndryshoj fatin e kësaj bote, tashmë për fat të keq, të mësuar nga luftëra dhe ka shumë vujtje. Urimi ime më sinqert të mbërrift të gjithë juve, dhe shanërisht të këtë vafërit, të sëmurët, të bërgosurit, dhe këta që nuk shpesojnë më në një të ardhëm më të mire. Linda i Krishtit, qoftë ngushëllimi dhe pace për të gjithë, dhe pace në Ukrainë dhe në tokën shenjtë. Në përfundim të mesazhit të tij, kryetari i konferencës së peshqenore të Shqipërisë, Zot Angelo Masafra, uroi besimtarët për mikpritjen e Jezu Krishtit në jetën e tyre. Për shumë vjet, të gjithë katolikëve, ortodoksëve, të krishterëve dhe njerëz me vend të mirë. Për shumë vjet e Zoti ju ndihmoft. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllum Sulo.